LDK-ja paska marrë prap një deputet PDK-s. Edhe ky ka mishin n'zor është burrë. Her hin, her dil, her hin. Me konë si ky, pa lon krejt, me thonë, jo bre nuk pe du heqe burrë. Ama e sa ka tutën, tri orë hin, tri orë del, jo ja morën, jo s'ja morën, me pas konë në vend të atina isha bo nervoz edhe kisha lon krejt kandidaturën. Po, po nuk shkon shtu. Natën, bo deputet, ditën, sabah, si që është në mëngjes, ja mur LDK-ja. Nuk shkon shtu burrë, njeri bëhet nervoz. Po nëse i din ai punë të veta, po ja, qysh, qysh e ka nis këta, merr, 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 ja, hyp, ja, zhdryp, ja, nena, nena, marun, inshallah po kryen, se, se nuk është punë kjo, kështu, Ta ma nuk zu, op, sot, para 10 minuta, ja pas kanë marrë apet. Ja.